Tha, rri që aty, tha se bele njoni të pështojnë, tha, e të kallzojnë shka në ka gjetë. Ta ka mush dorën me lule, do më hane, pa, nga pe. Pi han lulat. Pi ha lulet, më do kësi ardha pak në veti. Kur po rri aty, o bonën 2 ditë, hajtë tretën, dhe tretën po rri, adin, mirë po shkon puna. Po, në qatë birë, s'po gëzoj me livrit. Pa hangër. Pa hangër, pa pi hiq. Hiq pa pija? Pa hangër, pa pi. Ka me hangër. Me pi, uj? Uj në 5 metra s'kum gëzu me zhdyp me pi uj. As ditën e dytë, tretë? As tretën, as dytën. Edhe? Kur ka ardhë Lotfi Ramadani, pronit të poshtë, po bëjnë ato shkopet e thata, krap, krup, krap, krup, aj. Unë e perrulli trupin do masi, kush do më konë tash, në shkova, në san. Kur kom pa Lotfi Ramadani, tha, a je plagosën? Thash, jo. Tha, rri që aty, zdi mali polic. Mo bre? Tha, Agimin, tha, a ma kanë vra? A shka u bo me tonë, tha, u do pi meje. Kush o Agimi? Agimi bashkëfshatari jonë. Merë diçka i nati bol. Me pështu pi aty të tash më vra kënejna. Po, ani, tha, rri që aty, tha se bele njoni të pështojnë, tha, e të kallzojnë shka në ka gjetë. Sakt. Po, a e kish vetëm me pështu dikushi, se nuk o di ke minuti, minuti në vrama, na ajo. Bele në të pështon dikush, në të kallzon diçka. Unë e kom met në kalon që aty. Edhe shkoj aj. Ku shkoj? Iki. Kur asi, hajtë unë parria peq ashtu. Në katrën e ditës, kom fillu unë me hup dhe dijen. A pe stoftit, a pe unjës, nuk e di. Edhe, kom nis me hup ato, po bëjnë dhëmë, tak, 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 tak. Po, aj, me dhe ti do të des që aty unë, pa, pa, hiq. Ka ardha peta në qatë kohë. Në ora 15:30, që ashtu, 15:34, mas ditës. Po vjen apet krop, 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 po vjen dikush, unë apet për rrodhi trupin, kur po vjen Lotfi Ramadani apeta. Tha, rri që aty, tha se edhe unë po vinë që aty. Erdhe dhe e. Kur erdhe dhe e, më përthakoj. Pak unë zeva, unë erdha pak në veti. Kur e bo 4, saati 4 diçka më dokot, tha hajde po dalim për këtuit. Ku me shku? Tha po shkojmë, tha po i për mal atje. Thash po këtejt bëj po shihem pi aty në dëmon, që ai vendi ishte afër si pi malve dëmon. Në vrasin. Sa larg ishin trupat sërbe prej atyhit? Po, me thonë si 300 metra, 400 që të pari, s'ka pas ma tepër. Po në vrasin bre, ai i pari dhe më hipi përpjet. Për herë të parë unë e tashti, në katrën e ditës, mas dite, kom pi ujë. Në pru aty, edhe kur i kom shti bust unë në ujë aty, s'u kënë ngaca mi qitë, ngaca. Qysh të ka do shija e qati uji, mas 4 ditëve pa ujë? Po, më ka do si ma fladiti pak, domon, zemrën. Edhe i kom pa do lulat sarita dalin pranverë, në mal, ta kom mush dorën me lula, domon, e pa, nga pe. Pi han lulat. Pi ha lulat, më do kësi ardha pak në veti, me qato lula, ha? Edhe uj pita, luti, po hyp pronit për pjetë, edhe unë e mastine. Ai kur ka hyp, ai para meje, ka hyp atje në mal, edhe po mlohet me dushka. Kur po mlohet me dushka, shka u bon bre? Tha, po frin ftoft, tha, po më vjen ftoft, po frin ftoft. Ani, tha, po mlona, tha pak. E, tha, shkajt po shihem atje. Në që ato fjellë ku ka bërë, taka! Me snajper, këtonë, 6 herë na kanë gjujt, e theti remin e lisit, edhe na u futëm prap në pru atje. Kur u futëm prue, ndajtëm të kur u të arru mirë. Kur u të arru mirë, hipëm apet në qatë drejtim. Kur hipëm në drejtim, hajde tha se po shkojnë që atje nalt, se kur jem taku unë tha me Ganijën edhe me Safetin, Safet Berishën, vëllavin e dëshmuarit tash, Dhe e kemi lonë kur të largohem, mu taku në filan vendin.